Ky më ka thonë, kam me të mojtë sikur princezën. Kur jam shku aty, më ka thonë, ka pe puno. S'i kisha nejt asi ditë, nuk guxojsha me shku te baba. A ja ka vlejt edhe Po e vallahi, s'e di çka me të thonë unë. Kum gabu shumë, jam kon e re, nuk kum ditun. Tash rejat e po. tuja, po kujdesen për ty. Jo, more s'kam reja unë hiç. Djela, dje, janë martu e i kanë t'jashtit. T'jashtit i kanë, italian ka. A je kone e pajtimit? Vallahi, jo, s'jam kon e pajtimit, po djali s'm ka vetë mue. Krejt ka ndryshue, nuk të formatin nuse tash. Në jetën e ju, cili u kon ai moment i mirë që s'e harroni? Aha, vallahi, s'di çka me të thonë unë. Veç kur e kum pa këta. Kur jeni njoftu me po, to? Veç kur e kum pas këta që jam njoftu qatëherë. A e ke gjetë vetë? Po vetë e kum gjetë kishe. Ku jeni njoftu? E, në shkollë kur jena konë unë. Në shkollë, sa vjet i keni pas? Unë i kum pas 15, ky i ka pasën dy gjo. 21. 21. Po. Qysh i Kur i ke tregu prindërve, qysh u kon reagimi i tyre? Ja, prindërve s'kum guxu me ju kallzu se atëherë baba jem u kon i shtirë të rrehke stëpt. E qysh ja ke bo që e ke marrë? Po qashtu si të nxesht. Të nxesht, të nxesht tani shi kur jam feju tani. Atëherë me mësit. E kur ju tregove babit që e ke gjetë? Qysh? Kur i kum tregu babit, më ka shti n'sobë, më ka rreh. Kështu, mirë. Po, unë të kum qu. që e ke njoftu këto? A ka? A ja ka vlejt? Po e vallahi, s'e di çka me të thonë unë. Hmm. S'po di as çka me të thonë, se kum gabu shumë, jam konë n'shkollë normale atëherë, jam kon e re, nuk kum ditun, edhe më ka rreh baba jem, me nëzim ka, babgjyshi më ka dhonë tani, se baba jo. Kurrë s'më ka dhonë, baba gjithë u kujdes shumë me mu. Vonë u maru me mu, masi kum lind fëmin. Masi i ke lind fëmin? Po, qatëherë u maru me mu edhe me këta se për nryshe, këta se ka dashtë se kum çu tha në shkollë, mu shkollu e me marrë tha rrogën tonë e jam mu bo myftijoq për hallk tha. Tani ti a ke vazhdu shkollën? Jo. Ky më ka thonë kom me të lënë shkollë me shku. Se ke çu në Kom me kallzu krejt. Nuk e di. Në shkollë më ka thonë kom me të çu e ki mu shkollu dhe kom me të mojtë sikur princezën. Kur jam shku aty më ka thonë ka pe puno. E pse s'e ke lënë me shku? Nuk e di. Ja A u kallzo. kon xheloz a? Ja xheloz nuk u ko, po rri këty mrena edhe më ma këqyr nonën e babën e krejt e me gatu e me punu. Tana, për nryshe, tha hajt shko te shpia jote. Qe ku të ka? Pse s'je shku ti me? Po pse de, se jam kon e re, se jam kon prisht me babën. Se se si si, si kisha nejt asi dit. Asi dit, po jam kon prisht. Jo, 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 nuk guxojsha me shku te baba. Nuk guxojsha se disha e re, ka me ja mojtë, se unë i rash pishman. A je pendu tani që je njoftu qaq e re? Boll, boll, veç s'kum ditë, jam kon e re, kum ra pishman. Se si shkon deshtë, nuk, nuk, nuk o deshtë, në është me bo. Po s'kum ditë, jam kon e re, Po shumë të kupton mirë pyetjen krejt, bash. krejt s'po ta kupton pyetjen kjo. Ja, ja, Po qysh tash. ma kupton? Tash, jo, tash po. Ja, Tash, po a që jeni tash, po që lumtur? Aha, Tash. unë për atëherë të kallzova. Jo tash, për tash po të pyet. Po, po, Tash, jo, a? tash, po, tash. Ja, i ke Tash, djem po, i kena fëmijën, i kena. Tre djem që që të në Prishtinë më të bukur s'ka. Ja, ja. Sa ju hiç. bojnë krenar Po, fëmija. pa fëmijë, jo, të fëmijë të bukur jam, jo zep. Njom ka dek. Ti je me gjitha. kujdes për e, Qysh jo, ngushëllime. unë i kum Ti rritë, je i kum që. kujdes për vjehrrën tonë, tash rejat e Po. tuja, po kujdesen për ty. Jo, more s'kam reja unë hiç. Hala s'u kanë martu dje. Djela, dje, janë martu e, e i kanë t'jashtit. T'jashtit i kanë, italian ka. Italianet. Italianet, mira janë kështu vëllai dashtë. A je kon e pajtimit kur djali yt ka thonë që e ka njoftu një çikë? Vëllai, jo, s'jam kon e pajtimit, po djali s'm ka vetë mue. Se si s'kom pas qef. Nuk të vesin mo. S'kom pas qef, po tash... Punë në vetë. Ai në punë është atje, edhe djali në punë, e vjen. Kanë respektin e mirë, Po, po, shumë, shumë mirë. Tash a i kishe ndru ato me shqiptare? Vallahi ja, s'i kisha ndru. Ha. Hiç. Vallahi e mirë, të rrok për qafe, don, të respekton, blen sene, Shumë është e mirë. A po mendon që respekti i vajzave në Kosovë ka ndryshu pak, nuk është respekti njëjtë qysh e ke pas ti për vjehrrën tonë? Jo, krejt ka ndryshue. Jo, pasha Zotin tash nuk të format, nuk të formatin nuset tash. Ku po mendon që është problemi që nuset ka ndryshu? Ë, ka ndryshu se s'i dojnë vjehrrin. Modernizimi ka ato sene. Po, modernizimi ka ato sigurisht. gjona i ka. E pse s'pi dojnë vjehrrin? Ku po mendon ti a është fajtor vjehrra a reja? Vallahi, di që me të re. Jetë veçume të rahatshme. Po don... Mu nga gjumit me vjehrrë. Me don me jetu vetë, me ko e knaqne vetë. Në psikologjinë e kom di shkollë fort edhe i lexoj fytyrat e njerëzve kështu në dakik. Veç që nuk ja ka inati kërkuj, po don vetëm me jetu. Ka kalu ato kohën ama. E në lonë, s'ki ma, po s'lyp pe djali me nejt me, me, me ty, me nuse, me ty. S'ka, Jo, mirë është me nejt. Po mirë, po, po nuk rrin, nuk rrin, se tjërë. Mirë. Mjafton veç mrena dy mujve një herë me hongër. A, prishet, gjithçka prishet, mo. Për ata duhet me jetu vetëm, edhe unë ma i lumtun jom kur e shoh që janë rahat. Ça me bo, koha ardh tashti. Koha, koha, i ka dhe gjona. Krejt tana me kohë shkojnë. Çfarë këshille jau kishe jep vajzave të reja që me i dashtë vjehrrat? Vallahi, jau kisha dhonë këshillat vajzave të reja, me thonë unë, që kryne shkollën, edhe merrni paret e juve, rrogat e juve, edhe respekt, me pas edhe respekt, edhe se s'rrin bile me vjehrri, Me i dhe, me i desht vjehrrin, me pas respekt. S'po di mirë me fol. bre. Faleminderit shumë shumë mirë. Hajde ditën e mirë. Tu e respektu vjehrrën, e respekton edhe vetë veten. Për çka më me ra n'armiqësi me vjehrrën? Jeto jetën tonë, respektu si nonën tonë, s'mune si nonë, krejt nonë më bo, po megjithatë, ka herë duhet një Jo mirë është me respektu vjehrrën, po mirë, ça djale ka marrë, si e kum bo unë, ka marrë aja. Kush ja ka rrit asajna burrin? Unë e kum rritën, po mirë është, po tash ardh koha me kohë, s'kem ça me bo edhe mos me Hiç, kurrë mos t'imtojnë as vjehrria, as kurrë me jetu bashkë me to, se u lona ajo punë. Mos t'ju jetë, as mos të mërziten, as mos t'ju vjen keq, kohën i kanë do kritere të veçanta. Faleminderit shumë. Ha, ditën e mirë. Ky më ka thonë, kam me të mojtë sikur princezën. Kur jam shku aty, më ka thonë, ka pe puno. S'i kisha nejt asnjë ditë, nuk guxojsha me shku te baba. A ja ka vlejt edhe Po e vallahi, s'e di çka me të thonë unë. Kum gabu shumë, jam kon e re, nuk kum ditun. Tash rejat e po. tuja, po kujdesen për ty? Jo, more s'kam reja unë hiç. Djela, dje, janë martu e i kanë t'jashtit. T'jashtit i kanë, italianka. A je kone e pajtimit? Vallahi, jo, s'jam kon e pajtimit, po djali s'm ka vetë mue. Krejt ka ndryshue, nuk të formatin nuset tash. Ku po mendon që është problemi që nuset kanë ndryshu? E, ka ndryshu se s'i dojnë vjehrrin. Modernizimi, ka ato sene. Po, modernizimi, ka ato gjona, i ka. E pse s'pi dojnë vjehrrin? Ku po mendon ti, a është fajtor vjehrra a reja? Jo, vallahi, di që me të reja. Jetë veçume të rahatshme. Po don... Nga gjumit me vjehrrë. Me don me jetu vetë, me kon e knaqne vetë. Unë psikologjinë e kom ditë shkollë fort edhe i lexoj fytyrat e njerëzve kështu në dakik. Veç që nuk ja ka inati kërkuj, po don vetëm me jetu. Ka kalu ato kohën ama. E në lonë, s'ki ma, po s'lyp pe djali me nejt me, me, me ty me nuse, me ty. S'ka. Jo, mirë është me nejt. Po mirë, po, po nuk rrin, nuk rrin, se tjërë. Mirë. Mjafton veç mrena dy mujve një herë me hongër. A, prishet, gjithçka prishet, mo. Për ata duhet me jetu vetëm, edhe unë ma i lumtun jom kur e shoh që janë rahat. Ça me bo, koha ardh tashti. Koha, koha, i ka dhe gjona. Krejt tana me kohë shkojnë. Çfarë këshille jau kishe jep vajzave të reja që me i dashtë vjehrrat? Vallahi, jau kisha dhonë këshillat vajzave të reja, me thonë unë, që kryne shkollën, edhe merrni paret e juve, rrogat e juve, edhe respekt, me pas edhe respekt, edhe se s'rrin bile me vjehrri, Me i dhe, me i desht vjehrrin, me pas respekt.